Unë jam shumë I vetëdijshëm që sa herë flitet për 21 janar, dhe sa herë vjen 21 janar, shumë zëmrat lënduara dhe mendjet trazuara nga kujtimi I asaj tragjedie që për hir të vërtetës ishte rezultati I një barbarie të pa përputhshme me kontinentin ku ne jetojmë dhe pa të ngjashme me situata në vendet e kësaj familje europiane cilës ne I përkasim, me njëherë ngren shqetësimin, ngren pikpytjen, ngren edhe akuzën në drejtimin tonë, duke thënë një të vërtet, që drejtësia për 21 janarin është e pa përfunduar, largë së qëni e përfunduar, por duke ngatruar nga ana tjetër, kohën. Nuk jemi sot dhe nuk jemi qysh në fakt prej vitit 1990, në një kohë kur politika, partia apo partitë që qeverisin, qeveria vetë apo kryeministri, mund të bëjnë atë që I takon ta bëjë drejtësia.